Në Britani të paktën 6 persona kanë gjetur vdekjen si pasojë e motit të keq që ka provokuar kaos në udhëtim, një nga kohët më të ngarkuara të vitit. Qindra udhëtarë janë bllokuar në aeroportet e Heathrow, Bristolit dhe Glasgow-t pas anullimit të disa fluturimeve. Stuhia e fuqishme Dirk, që ka goditur Evropën veriore, ka sjellë me vete era të fuqishme që i kalojnë 140 km/h dhe shira të rrëmbyeshëm. Dy viktima regjistrohen në Francë, ndërsa shumë të tjerë kanë mbetur të plagosur. Të paktën 240.000 familje në rajonin e Normandisë në Francë kanë mbetur pa energji elektrike. 10 persona kanë mbetur të bllokuar në makinat e mbuluara nga uji. Kompanitë kurudhore kanë bezulluar lëvizjen e trenave si pasojë e pemëve të shumta të rrëzuara. Moti i keq ka goditur dhe Spanjën, Portugalin, Hollandën dhe Italinë. Në Galicia të Spanjës të paktën 100.000 persona kanë mbetur pa energji elektrike. Janë anulluar disa fluturime nga aeroporti Bilbaos, ndërsa në Portugali, në zonat bregdetare pranë Lisbonës, dallgët arritën në 7.5 metra. Në Hollandë u pezullua lundrimi i tragedeve në veri të vendit dhe disa ndërtesa janë në ujë.